Dar mă să bănii de ce sunt jaxu și domn bacea limen veri. Po plago. Mă zbăni kështu se. Na habitos. Kjo është Delia brënda që e kanë marrë me gjithë zile apo? Ajo është kumbaraja e Delës, aty më le Delia lekët. Cubi, për një arsye të çuditshme, ke ngelur lakuisht në korridor. Kërkoi ndihmë çunave. Po. Hame. O Cubi. Hame. O Cubi. E. Ha. Kam nevojë për një ndihmë. Ça? Po si patjetër se jemi këtu, hë? Ça ka? Urdhë. Aty rigenti, aty mos dil te. Kam nevojë për një kanatiere. Kanatiere, jone. I kemi kanatiere. Jo, se na jone, nuk jam gati, se na ish ta bën magjisë, një kështu ti mirë. Mos do të mbuloj makinën me kanatierën time, mo. Një sekond, çfarë domi? O çuna, po ju lutem, kam nevojë për një kanatiere. Po lutu ti s'më bën dot magji mua, se ma bën një tip me kanatiere. Sa kam un kanatiere, mo ti shoj. Ç'a duhet? Dëgjoni, e di si është puna. Ha. Kam ngelur në korridor. Ha. Lakuriç. Si lakuriç, s'e kuptim, çuq sikur bën dashuri, domethën. Ja, ja, no, no, no. Ka dal nga dushi dhe ka bërë. Ja, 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 mos shoj, mos shoj, le, le, le. Ta mor investiosh ti. Ja kanatiere time. Ta mor investiosh. Ta, ej, ta marrin vesi është bua. O cupi si ta marrin vajzën në gji. Ta marrin vajzën në gji. Se unë fash ta marrin në kraharor më mirë. Ha. Kam gel pa peshqir. Po. Bëra dush. Po. Nuk isha marr peshqir. Po. Dhe kam gel në korridor lakuriç. Kshu, lakuriç si lakuriç, lakuriç apo lakuriç kshu, si këto që shkojnë plazh lakuriç. Falni sekond. Okej, okay, një sekond, sharojmë. Mbyta. Falni sekond, prit aty, prit aty. Falni sekond. Mos ndoshta dëgjoj një zë femri që tha jam jashtë dhe jam lakuriç? Po. Po. E, apo gjithë po dëgjove jo, dhe biles dhe biles biles mos ndoshta ky zëri ishte i cubit që kemi si motor? Jo. Pa kërcësi ka kur është lakuriç njësoj është. Dëgjoj. Ej. Njësoj. Po jo, po jo, jo, se kemi si motor. Lakuriç lakuriç si motor në një. Dëgjoj. E si gjeri ishte. Një sekund. Dëgjoj. Një sekund si ti dalë. Më fal. Kemi rastin të tregojmë qytetar. Tash se si gjeri ishte. Tash se. Unë kërkoj nga fshatar valla për vete, nuk kërkoj nga qytetar. Do bëj sikur do rrezojmë aty e do shikoj kështu tash. O Juli çfarë? O Juli, po mos. O Tumi! Ku je me? Tuma! Ç'a thot? Po pse s'të shikoj unë ty? Është drita fikur prandaj. E po, shiko, ndizë dritën se ne nuk kemi besim se je ti. O Juli. Ha. Shtur tani të më shikosh ashtu, të lutem. Le sa shtur. Le, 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 le. O Cubi, Cubi. Hapu, ma, hapu, hapu. Hapu! Hapi derën! Hapu! O Cubi, ej. Ka oh. Mirë, more. O, oh. Urdo. Oni qik, është lakuriq në koridor. Po më gento, gento, në din të keshë. Ka, ka, ka një bon sens, ka një qytetari. Shumë, një qytetar pra, po që më bëjmë ne? O Cubi! Urdra! A të vi vetëm unë aty? Jo, këtë jo. A sa qytetar, e? Dijo? Ha? Edhe e shohim? Vazhdo kjo. Edhe ajo se kupton. Po. O Cubi? Urdra? Nxjerri që kyçin e këmbës? Qiqaj, qiqaj ka morë qiqaj. Ha? Në është lakuri që aty, shkëmë një! Këmë një sua tjo. I have a point. A, ju have a point. Ka lese, ka point. Dhe do të pasaj do me sa. Kyçin e këmbës? Nxjerri që kyçin e këmbës. Nxjerri që kyçin e këmbës. I have a point. Po you have si, a point? Jemi larg ne, jemi larg. Largoni pak. Po, ha më të bëj. Ha. Ha. Bukur. Bukur. Ha. Gento. Më besua. Ja, ja, po, nuk të dëgjuam mirë. Ne çika kyçi. Turuni. I have a point. Ja, you have a point. Po ti di shpejt. Tashi. Ha mo. Zire. Ha. Kyçin e dorës. Oh, Genti, po talleni tani ju. Dale, pas eksitimin me kyçë, ë, kështu. Tes kyçë. Tes kyçë. Ke, kur de, kur e, e ti shbën gjeti, kur del me gota jo, bën këshu. Po, po, o quna. Ja, ta shti, digjo. Iqe cubi se na u vdish gjeti, iqe. Iqe se këtë pare dhe shushëm kyqin. Kyqin e dorës ja pam, kyqin e këmbës ja pam, nuk kemi shtishojnë tjetë, dhe ti japim diqo. Jo, asi gjë, aja, po e kishojnë dhe qikë sytë, se si atim si, ka edhe. Ti japim diqka për të mbuluar. Fani se, fani se. Cubi, qa do tani, dhe ti japim diqka për të mbuluar. O Genti, thjesht dua një peshqir të mbulohet. Ja se japun, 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 ishe. Tu bita japun. Ha. Merë të qentro në ermalit. Ku je? Në mamë. O Julian. Mo, se, mire, mire, mire. Hajde. O Subi. Ha, të bëm puna jo? Po qash au shqipti, mos të qing. Po qash për shle gen fargë, ma e të vajtë shtu. Ma e të stil, shu. O di gjotë, japin një peshqir, së është. Ti u e gjithë në rupti. Debil, se ti për ti bjera si ta shosh. Na të subik të peshirin e madhë. Kujtë se do të bjeri. Ashu. Quna, është turp, nuk mund të alini të subim pa mulluar në mes të koridorit.
Gjeri një zile që të kënaqen dyja palët. Do të jap një peshir nga këto të fytyrës, fëmijët që i kam të fytyrës. Ju dini nga pas edhe shikojeni. Okej, vetëm ti gjoj këtu. Se bën gafi prej kyçet gocës. Jo, të beton. Ah, shumë bravo. Hajde. Ogenti. Erdha, erdha Cubi. Po sjell, po sjell peshirin e fytyrës. Se ngriva o çuna. Au! Amo ti. Nuk pas gjë, beton. Shkofsha qorën dhe nuk pas gjë. Wow, Genti, po kështë i vogël, mo! Po si më jesh i vogël, është peshqiri i fytyrës imi, më qështë kjo? Po po talë është ti! Haj, haj. Ik një andë i vogël. Emi, prinë se po ngulloj me këtë! Haj! Nja një sekundë, se për ju! Do shikoni spektakl. Haj! Shumë të ndyru të reguan ata. Pse? Haj, hajde me hajde, haj, haj. Që bënë? Janë, janë këtu në balkon, po pinë cigare. Ashtu? Po. Dëgjo, se thjesht duhet të kalojnë qik ande jo. Kubi na falin, se kënë që kemi, mirë? Ju me rrisë, rrimo për këtë vajtë, se bim gjajde rrisik, rrisik, mosik. Ku e gjete këtë peshirin? Masoli Genti. Êshtë peshirin me fytyrës. Fy kushin? A i vogli, e? Po. Po kur bën dush, trupin me qajlan, me tapet, ka qedo, e shim që... Ogenti i ropsh, Ogenti! Se vim ta të bashkish me këshu, e? Ogenti i ropsh, o, ju të dypa e një mënd ju. Asgjë shpirt, jam dispozicion. Nuk ka bitem se ke ngelur shupi. Ama, se nuk është njërë. Jo, nuk ka bitem se ke ngelur shupi. Sigjerisht nuk ka bitem fare. Eki, edhe ti ke nevoj për cunat. Nuk është njërë, beton. Njërë që nga... Njërë që nga... E, njërë... Më burë më... O shto... Ha! Kam nevoj për ndim se kam ngelur nudo në koridor. O, ju, ja, një sekund, majde... Jo, të lutë, majde këtu. Hajde më varja, mbajmë të të paktëm. Qa thuti, bërë? Jo, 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 jo! A do më digmoni, apo si e shpuna? Fa një sekund, të lutem shumë. A ka mund si dargorë, sepse jemi edhe tre quna vetëm, jemi tre quna që nuk edhe... E kemi edhe quni të patitur, e kemi. Ik, ik, ik të shi. Okej. Që kemi atë të Julian? Që do me Lorenzin? Lorenzin? Lorenzin! Po ku shkoti me muzajnë? Mërke kishtë të këmë? Mos e rrif! Yeah!